Me dy raportet të ndryshme u pareqitë në parlament, gjetjet e socialistëve dhe demokratëve për inceneratorët. Antarët e majorancës argumentojnë se në procedurat e ndjekur anga bashkia e tiranës, Fjerit dhe Elbasanit nuk ka pasu shkeljet e ligjit në ushtrimin e kompetencave të tyre. Të Ky jetim ishte kompleks në vetë veta, ndërkoj që mënyra e zhvillimit të ti të regojë qartësisht në vojën që kemi për të ripar ligjin për organizimin dhe funksionimin e komisioneve jetimore të kuvendit, një ligj i cili nuk ishë ndronë më kohës. Ndërsa demokratët në gjetjet e tyre theksojnë se zyrtar të lartë të qeveris përfshirë kryeministrin dhe antartë të kabinetit kanë shkelu ligjin dhe procedurat për dhenjen me koncension të tre lantë duke i shkaktuar budjetit të shtetit një dëm ekonomik prej 430 milion euro. Nga jetimi i komisionit rezultoj se kompanit koncesionare në bashkëpunim të ngusht me funksionarët më të lartë të qeveris shqiptare kryuan një skem masive të vjedje së parave të qytetarve shqiptarë. Një ditë më parë, kuvendi miratoj me 76 vota pro vetëm raportin e Partisë Socialiste për inceneratorët dhe rëzoj raportin e Partisë Demokratike. Raporti është në dorën e kretare së kuvendit nëse do të dërgoj ose jo në spak.